سلام الله سلام الله يا بلادي. Dacă în acest se mai gândea dosul lui Romando Pral, o iștrefi te crela mege e gresi, e tarcava Pral tudi te trudia mesare su same poterne, te si chiază la școală islamsku. Ca te si chiam tara maro Pral problemă la soracadom cu pe Roma, su inșala care a cistine, am adrenat și un indoia mare pale iștrefi ca si chiază la Odin. Te pingeara za la Marodin Isus si ca o islam. Sunt na cingula etora, sunt na cingula disora. Te si chiam niște povișe taurini. Nai buki samo te na kola maro životo je ke su je fatikasa im zaušao mari bukja. Ka na šajte si kjaste ke vija biznismenora, te si kjaste ke vija sa angleteva kjera. Sposobno samo mene roma gole bukjeni. Suske te nikeda sposobno te penjara maro dinida, ja sar su Allah subhanu wa ta'ala mangu. Pa Allah su men dar zadovolno, izvini sajno. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد إذا فعل فضالين فرپدينو يدنا مره господарيسك اللهيسك سبحانه وتعالى كوا ستورين جامن كوا نايشو كرناچين كوا موغوچين جامن جتے وجيوينا كوا كوا ازوشيمو ديني كوا سو موغوچين جامن جتے كناچين نامن مره إيمانية مره توحيدية Salavat ja pripadina na mare najman glepe nga meriske alaihi salatu wa salam Amaro najšukar primer o Muhammedi alaihi salatu wa salam Leske časno porodicake e sahabijenge e tabi i tabi i njenge Em sa okolenge kova ka sliduinu i fea islam džiko sudno dive Assalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuh pralalin Odmah u početku roda kotro Allahi tabarak wa ta'ala Či lesko rahmeti im lesko spas te kedope upravo tu mende ya rabbi Halalin, palo su harica moro pralo Allah za ođene karakule, čičamen harica te asa, molinja Allah subhanahu wa ta'ala, džukar bud ko bor, čičamen te asa, džukar i bud te dolen se vapija, ja rabbi l'anemi. Zahvalina amare, uvažime pralen, odbor kotari džamija Hamza kubom, amare kako o hamdi, so vikinđamen koka seminarim, so svako puti, Denamen, kao baro respektem, viki nenamen, hen denamen mogućnost čite širina od ova so sikljova zajedno tu mencar. Odleske o Allah zavadžel, i to nokova so najšukar dženolte nagradinol, najšukar dženolte nagradinol per obo, hem molina Allahi djela djelalu, Wallahi, sem vileja molina v Allahi tebarak wa ta'ala, čija kalib hralenko, traka određeno džamija, o Allahi zavadžel te dole najbare darajetja kod džennetul firdevsi, ya rabbal alamin. Halalin, avdi su tema, avdi su tni tema, kao volijek posebno harica koja bud manuša ili bud žene koja potvrdinen kaj ta nemuslimanja, potvrdinen kaj opengamera ili salatu wasalam, mangen le, hem sleduinen le. Inša Allah ta'ala, kad ika saro sahabija,
Sarë o sahabja më ngleja mare pengameria le i salatu e selam, hemsar onë si në sprem ne të zhërtuinën pes, hem të zhërtuinën për mare familja e pengamerishka le i salatu e selam. Pa, bizot e në shava vreme, prenosinol Urwata ibn Mesudin radiallahu an, ka e pëhenol, hem ko dova vreme ko a prenosin gjaka e a predaja, në sine pana muslimani, në sine pana muslimani, sine mushrikon. Hem penull ko jek araki pe pengameria alayhi salatu wasalam ko hudejbje hem penull e mushrikenge penulla tu me gjanen ka ime vodigjum but bare delegacije araklum pe but bare kraljencar araklum pe but bare emirjencar hem vojsko vojgencar ali penulla wallahi nadiklum Nikas, kova sarso mangla, po mare vodiche, sarso mangena o sahabia, e Muhammedis, ki amala, so mangla e Muhammedis, sallallahu alaihi wasallam. Penola, kada i ranjape ki meka, ko mushrikja, penola, Allahi, nebi oshtolajne o Muhammedi, telola vdesi, ka tarleske vasta, bi kapinene no kapke panja, a o sahabia bi takmičinena i neko, te gjal prvo, te ajakerolo dola kapke panja, hem bi makena i ne pumariftira. Hem penena i ne subhanallah, nadikava nadiklum nikad ko moživo to, ne savo narodo ili ne savo amallah, te manglena gjukar but jeke kraljo. Pa, palo dava, prenosinol Amr ibn As, hem penol, nahi nema nuš ko movilo, po manglo se o pengamere, ale i salatu wasalam. Ali, ako bi rodena i ne mandar či te upisinav tu mege pengamere, ale i salatu wasalam, ne bi obave i ne kostanje. Ne bi shajna te upesina dhe pengameris sallallahu alaihi wasallam. Apo qena të me në pralenin, ko savo sebepi. Savo sebepi, subhanallah, nashtinja ka va sahabi, nashtinja te upesina dhe pengameris sallallahu alaihi wasallam. Pra nësoske ko tërbari lagjen, ko tërbari respekt, o sinema premalo pengameris sallallahu alaihi wasallam, nikad në diklum le skopleme ti në lice, subhanallah. Nikad na diklum, a o sadova vreme, živin gjazaj në pengamërija sallallahu alaihi wasallam, hem nikad na diklaj pengamërija alaihi salatu wasallam kulice. Tako da na hine ustanju te upisino dhe pengamëri sallallahu alaihi wasallam. Prenosino Enesin ibn Malik, ko akala hadisi za beligjino iman muslim, hem penol, kana bio pengamëri alaihi salatu wasallam, bichinole ne pe bala. Jek bal na sine shansa që te perol ani puv, upripuv. Bilena sine odola bala, hem bila qarena sine omisk. Bilena hino bala këtëro pengamere, alai salatu e selam, hem bila qarena sine omisk. Subhanallah, isto gjukar prenosinu u musulejme, kova e gdiveu pengamere, alai salatu e selam, suqa akilate. Suqa akilate hem suqa u projek postelina, kova sine këtër kasht, sërpeno pe kasht. Kasht. Tërska, tu me napërin tërska, na. I tako, pus. I tako da, znojnë gjapë për nga mërë, alai salatu vësëlam. Hem poqvinë gjahë musulejme, te ke dolë, o znojnë për nga mërë, alai salatu vësëlam, do që gjina ushtin gjahë për nga mërë, sallallahu alai salatu vësëlam, për kushla, ja musulejme, so kërë dova. Dhe, ja Rasulullah, kedav, o znojnë, këtër të trupo, tako da mena kales në ija la qera u miris, ili pa u potrëbinale që të doja kiraj losh një jak, ko asolileja këndar e maksimin. Pa, znaqi pralale në ngoro mangi pas të sinenën o sahabja, i të nëneshtu su amena shti të upisina. Po, jedino su shaj kera, të dikate la kava primer këtër sahabja, sar on manglepe nga Meri a.s. hem të uporedina, amen, Amareja e avdisut ne muslimanja, sara men si jam premalo maro, najmanglo su potvrdina uvek për nga meri a.s. Ali najčudno slučaj, pralali një të no, slučaj këtëro Abu Bakar, radiallahu an, që penjaj për nga meri a.s. e këtive, Wallahi ja Rasulullah, hava së vriu po kova, kova së biqal gjatut hakoa, kova së biqal gjatut istinaja. Hava së vliva Allahi pobu derbi radujnava pe ako bi huljovahine Abu Talib, ano islam, nego so hulinja modado Abu Kuhatha, subhanallah.
Soske, penola, soske, gjanava që jako bihulloj në Abu Talib, ko islam, tu bi radujne atu nështo ne graniqeno, subhanallah. Tu bi radujne atu një nga gjukar but, ko por pobu derso meso radujnë gjumë për merogjene dhe deske, subhanallah. Na që on që qehen pumare emocije, angledero o pengameri ale i salatu e selam. Hem për një islamsko qenjak ja ka zna që i të no plafoni ko tarmangi pe. Na që na ne pobu dermangi pas kotarakava. Znači, na ne pobu dermangi pa sërcar së mangljao Abu Bakar radhi Allahu an e pejgamberi alayhi salatu wassalam. Hema gjukar slično isto postupin gjao Omar ibn Khattab. Hem penjaja basiske pe on ja Abbas. Wallahi si ma qefi buderi tutte li kavano islami nego me rogjene da deje Khattabe. Soske, kon wallahi o pejgamberi sallallahu alaihi wasallam but bi radujnova pe ako bi dikollen e tut ko islami. Pushleja e Alija radhiyallahu an, ko bor manglen e pejgamberi alaihi salatu wasallam. Pen wallahi o Ali ibn Abi Talib, pen wallahi o pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hine po mangose amare dada, po mangose amare daja, po mangose amaro tijareti, po mangose amare chave, po mangose amaro kokoro životo. O pejgamberi alayhi salatu wassalam hine mangua menge po mangosin amenge sar soyek robo mashkari pustinja kota tipa i mangol yek shudri chasha pani kalalin o mangi pasosinero sahabia i tano nesto kova sar so prosino o Abdullah ibn Omar hinele but bare duka hempenena nashti duyareno dola duka hempeneleske setim pe koniesto soi tuke najmilo soi tuke najmanglo hemov poçvinja panlape aka penja Muhammed sallallahu alaihi wasallam hempenet subhanallah ulo Abdullah ibn Umar sarteni bevolene nishta sarteni bevolene leleshina on leske mangipaya on subhanallah sukerena hine on lechinena pehine subhanallah tako da dikaya sar on postupinje asar amen postupina amen avdive Bilali radhiyallahu an ko momenti de kako prujinjape momenti e meribasko empenol wa hazna ah teshko ah blago amenge leskiromni keren havali leskiromni pochmime pishtinol wa hazna ah teshko amenge au Bilali penol wa tarba ah blago amenge ah blago amenge gaden senelqa al ahibba muhammadan wa hizba taisa men kare same namare manglea e muhammedia hemleske regrupaya Subhanallah, ov kerolajne qefi so merolajne. Ov kerolajne qefi so preselinolajne, subhanallah. Soske gjanolajne qibi arakolasine e pengameria sallallahu alaihi wasallam. Odoleske, jekko tartabe inja Muhammed ibn Munkadir. Jek dive huno ki jamia ki Medina, ki pengameriski jamia ki Medina, hem gjal hulo, hem gjal ko jekko dredjino qisho, hem pruzhinope. Pružinov pe subhanallah. Hema kana u manusha pušlin le ja imam. Ovo si nepoznato alimi. Hema ja imam. Zar tu ke ličinov jek hođa sar tu te pružinov pe ki džamija. Peno alo mange haberi da upengamir ali salatu wassalam. Baš ko akava određeno tan pružin džape. Ime da mangrim te pružina pe kaj pružin džapa pengamir ali salatu wassalam. Znači, on mučinđepe ko isto do lako rakija kaj priđao pengamera alaihi salatu wasalam, hem ov da te pirol, subhanallah. Prenosino ibn Džurejđ, hem penol, jek dive Abu Bakarisko dat, ko si ne Abu Bakarisko dat? Abu Kuhatha, spomenijavni točka. Znači, jek dive Abu Bakarisko dat, angledero islami, počvinđa te akušole pengamera alaihi salatu wasalam, angledero Abu Bakar. Angu Abu Bakar. Hema kana akusholo Abu Kuhafa e pengameri alayhi salatu wasalam. O malo javinole. Hem subhanallah nashtinjavi sho o Abu Bakar te kroz sabri usholem kuo peta desha marka. Hem gjall hem objavino dhe pengameri alayhi salatu wasalam. Hem penole ske ja Rasulullah a gjukar dhe sinjape me dadea. Përën vëllahi në desinjape ma nge pashe i sabla, se vëllahi bimu darava lesine. Hemperon e shko për nga mërë, a.s. Ja, Abu Bakar, mukle, hema ver puti ma postupin a gjukar. Ma postupin a gjukar. Hemperon sinu, ako Ibn Gjurejgj,
Kaj kod ova slučaj objavinolo Allah Azza wa Jalla ka ajeti ko apenon ki suratul Mujadala ko bi shudujto ajeti La tajidu qawman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuadduna man hadda Allaha wa rasula ولو كان آباؤهم وأبناؤهم وإخوانهم وعشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون فنقول الله عز وجل نشتيك ركيك نردو Kova neprijatelja je pengamerijska alaih salatu wassalam a on mangen od ova narodo pa hema kota otane ola lengere dada pa lengere čave pa lengoro narodo pa lengoro pleme subhanallah olajte nekova so Allah je za ođelu čvrstin džao imani ko lengere vire koja pudin džan lende ruhi duša hema kavajte neokola su kao venko dženeti kote so piren reke A kalajte nekola manušakova so itane i grupa kotro Allah subhanahu wa ta'ala jaka na pitanje zar naka ovem pobednikja i grupa kotro Allah i jalla jalalu naka ovog pobednikja i grupa kotro Allah i subhanahu wa ta'ala hem zaista i grupa kotro Allah i azrađe kao pobednikjo ka pobedinol ko jauman qiyama so ka pobedinol pravalin ka pobedinol i radijallahu anhum wa radu an ka pobedinol i rad i zadovoljstvo e Allahisko subhanahu e Allahiski azrađel hem prenosinol ibn Abi Mulejka zabiližinol imam ibn Kethir hem prenol kano pengamela alaihi salatu wasalam kerja hijra kotri Mekka ani Medina zajedno Abu Bakareja prenol celo vreme Abu Bakar bi na kolaj ne anglal. Pa eko određeno vreme bi bešolaj ne anglal, pa palo dva, bi džalaj ne napalal. Pa ka bešolaj ne napalal, pa bi džalaj neki desni strana. Pa palo nešto ovo vreme, bi džalaj neki desni, ljevi strana. Hem svako puti su pala bi postupinal džuka, suske penolene, vallaj, dok si num anglal. Da pe godio neprijatelja še ja ven od napalanem te napadinene pengamerija, ali salatu wasalam. Tako da bi džalaj ne napalal. Pa palo nešto ovo vreme, do ma godine, kaj one prijatelja bišajne te napadine pengamerija alaih salatu wasalam kotar desni strana ondak bađavine kileski strana pa isto džukar svako putio bi vrtino le pene okoro pengamerija alaih salatu wasalam hem čite šajte spasino le pengamerija sallallahu alaih salam a džukar dok na resleki peći na thaur hem bi mangolite hulolo pengamerija alaih salatu wasalam ki peći na thaur hem akra Abu Bakar pao ja Rasulullah mukmete hulal prvo Te dikavek puti ani pećina da li sišaj da je ksap ili da je akrepi otrovno, kova ka šajte haltu da gicnutem temere. A mena šti od ova te šajte zgržinav, tako da muk mete huljav te kontrolinav, te krave kontrola, či ako bi ovola da je ksap ili da je akrepi, pošukar te kicin olman, te halman, hemete murava na tu, subhanallah. Pa imam nefi, čak prenosio kaj, ka na hulinđaki pećina, hem hineo dola tigne sa rupe ki pećina, hem nasi nekova soa, či te šajte či vola no rupe te dikol te najedaj tikno akrepi kova šajka hale pengamerija, ali i sratu šaram, bi či vola ne pena ja. Bi upotrebino ali ne pena ja, te kontrolino tikne rupe, da li si da je akrepi, da je otrovno akrepi. Čite na hale pengamerija, ali i sratu šaram. Na interesin džaje bubakariske, da li on, Kaša i neko kahale kotra kala krepija, kotra kala sapa. Leske i ne prioriteti, či je u pengameri, sallallahu alaihi wa sallam, te vol šukar, te volko rahat luko. Prenosino Hudejf ibn Jeman, jek dive bi čal džama u pengameri, sallallahu alaihi wa sallam, te ke davo zekati koje tanso vikinope duba. Hem, din džamo spisako, kastar me, valan te lav zekati, jem kobor te lav zekati. Tako da, subhanallah, palo su mulo pengamere, alaih salatu wasalam, halifa sineo Abu Bakar, radijallahu anhu, hema kana, bićalol akale, bićalol, hem telolo o zekati, hema kala, ako kala tan, počvinđe tekeren hajgara pengamere, alaih salatu wasalam. Hajta kana, o Muhammedi gelo, o Muhammedi mulo, koske te da men zekati, koske men te da zekati,
okova nepismeno, okova rabi, okova seljako, a kažu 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 pa ću inđen lošne lafijan, lošne lošne te vakeren. Hema kana subhanallah kapinu, otu filan, aku šman, aku šme da ja, aku šme da de, aku šmo plemet, džanena pravlane su značinom plemete aku šeko harapija. Džanena su značinom dova, dova značinom či izjavim džetu ke borba. Wallahi izjavim džetu ke borba. Aku šmo plemet penol, ali aman ma aku še pengameri alaih sallatu wasalam. Ipa kao kava na čilo, hem dale nastavim dža, hem bičalove babukariske ek pismo. O Abu Bakar spremin dža 2000 vojnikja, vodiči lengo sine Ikrima ibn Abi Jahl. Hem bičal džalen so samo te ikljol, hem te zaštitinolo ponost e pengamerisko sallallahu alaihi wasallam. Prenosinu Ebu Sa'id al-Hudri radijallahu anhu, hinama sine zajedno e pengamerija alaihi sallatu wasallam, palo su završin džamik bitka. Šune šukar pahalen. Palo su završin džamik bitka o pengamerija alaihi sallatu wasallam, počvin džate delinolo ratno plemen. Dok na ikljolek munafiko, ko valesko anav dhul huvejsira, kotar kotar kao manush, palo ne samo vremeni klinek sekta koje te nepoznate sar Haridžije ili pa Havarić. Hem penoleske idil ja Muhammed, felem te adil. Penoleske kere pravdina ja Muhammed, zaista na kere pravdina. Odgovorino pengamera alaih salatu wasalam penol, vaj lek. Wa man ja adil idha lam adil. Penol teško tuke, pa koga kerov pravdina, ako mena kerčum pravdina. Kad hiptu wa khasirtu illam akun a'dil. Kdo te ovavu malo živimo, te ovavu našavdo, ako mena si pravedno. Pjol, odo te prisutno, Omar ibn Khattab radijallahu an, hem odma pjolske, ja Rasulullah, da'ni ukuta unuka hadhal munafiq. Ja Rasulullah, dema dozvola te činavo šeroa kale munafikosko. Hem subhanallah pjolske, o pengamir alaih sallatu wasalam, mukle ja Omar, se kotaraka ja, kotar leste kan ikljol jek sekta nesane grupa manusha kova ka kova sojtane kilabu nar kova sojtane džukela džehennem iskere. Enes ibn Malik prenosino alo je katar jahudije ko pengamera alaih sallatu wasalam penoneske ja Muhammed assalamu alaikum penoneske ja Rasulullah ja Muhammed, assalamu alaikum. Omeri benaka ovolu praltute. Na penđaneske, assalamu alaikum. Nego, assalamu alaikum. Penol di šunđao dova Omar ibn Khattab. Hem odmah ovasko mači ki sablja. Hem odmah muk ja Omar. Nego, kana karakeno ahlu kitabija. So ka vakeren nešto, vaker lenge wa alaikum. Tako da, ako penenon assalamu alaikum, vaker wa alaikum. Tako da ako penen assalamu alaikum, vaker wa alaikum. Odreska menga kava i bud bitno, bralalen. Soske, bud puti subhanallah šunope, kana pomenilo pa pengameri alaihi salatu wasalam, penen Muhammed sausam. Muhammed sausam. Ne, Muhammed sallallahu alaihi wasalam. Vaker šukar, izgovorin šukar. Se tua giocara ne meripeo po pengamere alaih sallatu wasalam. Are proclesso po pengamere alaih sallatu wasalam. Tako da aču varica. Se kano o sahabija, ili pa kano o islamsko učenjakija, kotar selefije, bi ušten, bi pomenine i pengamere alaih sallatu wasalam. Bi uštena ine, bilene ine avdesi, hem bi počminene ine te pomenine no hadisi kotar pengamere alaih sallatu wasalam. Dok amen avdi ve, na inam ustanju te ačova harica maričib, hem te izgovorina sallallahu alihi wasallam. Od dveskemo pral, kana pomenine pengamere alaih sallatu wasalam. Buhari, vaker alihi sallatu wasalam. Vaker sallallahu alihi wasallam. I tako dalje. Ali ibn Talib, Ali ibn Abi Talib, radijallahu anhu, po životu, sar. Penolesko unuko, Ali ibn Husein, radijallahu an, penola džaneko sineo prvo koja su žrtvinđa e islamiske, koja su sineo prvo muđahid ko islami, koja sinemo papo Ali ibn Abi Talib,
Soske pënollu divekano për nga meri sallallahu alaihi sallam gëllot e gëllor hijra gëllot e kërol hijra zajnë në Bubakaria o fësukër gjao uravgjaje për nga meriske alaihi sallatu e sallam uravgjales kështë ha hem prushin gjape kileski postela tako da kanë ale o mushrikja on mislin gjitha ovi të no o për nga meri sallallahu alaihi sallam ali kanë diklesu i të no alia a qile e mohë do këtova slučaj si ne shpremno te mudaro të dollë pes e pejgamberiske sallallahu alaihi wasallam. Pronsin Zubair ibn Bakar, që Tujeb ibn Umair ibn Wahab, tano përvo surat vakërgja e Abu Jahl. Përvo, kova surat vakërgja e Abu Jahl, zbogo ponos e pejgamberisku alaihi salatu wasallam. Isto gjukar, pronsin Abdullah ibn Abbas, jek dive, alo jek punshriko, ango pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hem pëqminja të akushov. Te u malozhavino dhe pengamëri a.s. Hem u shtollo pengamëri a.s. Hem përnod me një këfini aduik. Ko ka zavërshino me në prijateli. Ko ka zavërshino me në prijateli. U shtollo Zubair ibn Awam. Hem përnod, ja Rasulullah, me ka zavërshino të në prijateli. Dema dozvola, gjallo Zubair ibn Awam, hem nishta, bizomisla, mu dargjaka le mushtiko. Mu dargjaka le neverniko. Soske, soske zashtitin gja, ponos të pengamërisko, alai salatu wassalam. Muadh ibn Gjemuh, hem Muawija ibn Afrah. O kolasu mu dargjaja Abu Jahl. O lasine kuek, o kolasine, sa të pena, nasine bash bare manusha. Sine tine i gja të pena. E kolla kana pëqmin gjengëm, kana shun gjeka i, kana nashtin gjevishe të kërën sabri, kosa o akush i baso kërgjaka e bugjehele, për nga meriske alai sallatu e selam, mudargjele ki bitka, subhanallah. He mono dure on, gjele kod ja bitka, sammo se lengo cil sine o e bugjehele, subhanallah. Kaja mare terne, kaja mare prala, ko avdive, subhanallah, lengoro bajshpil, lengoro primer, ulojt nedrniko. Kaja mare terne, subhanallah, ko va subhanallah, lenge frizure, te daraventut. Te daraventut, subhanallah. Kaja mare terne, subhanallah, ko va silem propis no urajbe, qi te shaj, te pene, okeja, kavajta no muslimani. Kaja mare purane, subhanallah, ko va sa muqinem pe te imitiren nekas, osi me pengameni, ale i sratu asrame me sahabien. E posa men, pena, kaj i pobeda. Sosko Allah za ođer mu kramen ko kava stanje. Wallahi, brat halalen. Wallahi, a kava vakirav pa gerde vilja. Wallahi, uksim billah. Wallahi, vakirav akava pa gerde vilja. Dok na sinema Facebook, penava i neji, čače maske be, subhanallah. Soske be, a džukar na nemen uspe. Pravđum Facebook. Halilum soj buti. Halilum soj buti, subhanallah. Halilum kaj i buti, kaj o problemi. Soske, na ne amendar nishtë të kajri. Dika në Facebook, razne cirkuzija. Razne beterija. Osim dini izvorno suneti. Saka rake, osim dini izvorno suneti. Nishtë të kotrakavana kaj rake. I pose pučamen kaj i pobeda. Kaj kana kavoli pobeda. Wallahi do ka ovađu kar kakva stanje, nemarno. Hem kala je neprijateljen, nevernikja. Kola subhanallah na mangeni ta ne protivo islami. Hem kova kala olen, caram Allah. Hem kova kala olen, sar primer. Nikad na kavoli i koja. I pobeda. Dok na kajra namen, ko amaro izvorno islami. Izvorno sunneti. Izvorno znači primer. Primer sahabija. Diken on sar postupin gje. Diken on sar postupin gje, subhanallah. Hem na završin gjape panda pralalim. Nego kana mate pogrešno razumine. Mena penal kana te gjate mudaraj manushen. Nego me penal o sahabija si ne spremne pe nga meniske ali sara tu asenam te žertvinim po maro životo. Ali subhanallah v disutno vreme tuga dike manush ko a kerol hajgara, ne verniko, kerol hajgara islamija muslimani zalpeste, ka hasab, su hasabe, su hasabe. Holan, makerli Allah fi, dujrov lestar, subhanallah.
dujra vlestar, sobe shelea, subhanallah. Ta kushon të da debi, dikave të dalit të bi hasajne, ha ha ha. A kushlaf për nga Meri alai salatu e selam. O më vazhjojnë gjale. Mena penaf të mudarelja kana. Ali na ima një dujra vlestar, subhanallah. Ma beshlea. Muhammed ibn Mesleme, hine o kovakova, hine unuko je ke jahudija të pena. Jahudija, boga to jahudija. Lesko anav, Kaab ibn Ashraf. A kava jahudija pravalin, kana nashalgjeo muslimanje bitka no Bedr, geloki Medina, geloki Meka, hem platin gja, znači, vaker gja e mushrikenge për nëllë hajden. Wallahi, me ka daf të mensa, ka financirinaf të mensa, ko bor të men të aven, hem të keren i borba, bitka të keren. Hem të i karen o hako këtra bugjehele, këtra mare, znači, vogje, emirja të pena. Hem a këna, subhanallah, a këva Kaab ibn Ashraf. Hem a këna, a këva shunolo për nga mere, alai salatu wassalam. Shurohë për nga meri sallallahu alaihi sallam, hem ushtohë zë në qësar su pëngjam, Muhammed ibn Mesleme. Puqohë për nga meri alaihi sallatu alaihi men li Kaab, koj të anoj Kaabiske, znači koj të anoj Kaabiske, ku ka zavrëshinoj Kaabia? Hem pazino, për nga meri sallallahu alaihi sallam, nikad në alloko akava odluka, që të mudaron nekas, doko do va manush, në në kafgja sa o granice, hem gjanjada o Allah za o gjerën në në kaputino. Ma të misina ka nao, pengamera dhe sotë salam, ja mu darja sarien. Ne, sa mu kolapsu i neles kep ne prijatelja. Hem a ka nao, ushtu dhe ka Muhammed ibn Mesleme, hem pëllon, ja Rasulullah, me ka zavrshina o doa. Me ka zavrshina o doa. A o Kaab ibn Ashraf, i neles ko ujko, neles ko dajo. Hem pëllon, mu ka kava me ka zavrshina o, pëllon ka gjalla kava ka ushtu dhe ka gjallki me ka. Ka gjallki me ka ko po ujko. Hem ka beshoh ko Muhammed ibn Kaab ibn Ashraf Muhammed ibn Mesleme hem urok ko duj li trin raqa shajm uspino që te mu darole ali gjanesar politika hem gjall ko Kaab ibn Ashraf zajedno e Abu Naila hine pral kotro Kaab ibn Ashraf kotro të hud gjall leste hem përën ja ujko o tu mo ujko dajo a ka Muhammed i vishë që një kërgjame, sa mërdo, sa dhe ka pare, vishë në ashtipër dhe sinale. Roda nështu dhe amen pomështë që të shajtë e likvidi rinale, të qatë i mudarale. Ia këva radosno, radosno, o, tu, nuk me penjako që o, në ne problemi. Hema këna zajedno, o nuk pe ujkoa i ranem pe, o do te ka i, besholaj ne o Kaab ibn Ashraf. Samo su hulena në anoker, Muhammed ibn Mesleme i ranope hem mudaro Kaab ibn Ashraf. Tako da subhanallah nasi ne lenge problemi doba. Nasi ne lenge subhanallah jek ashta sar të kera dik, oni të ne but, ka kamaren ma, ka kër... Naj, o leske në interesin gja. Leske hine subhanallah prioriteti lesko zhivoto. O Muhammed a.s. nego lesko zhivoto. Saad ibn Rabi, ki bitka ko Uhud, sar su pronosion Zaid ibn Thabit. Prvo për nga mene, alai sallatu wasalam, puqollin e sahabien, koj si ne anë Uhud, hem nadikollin e Saad ibn Rabi, hem përno Zaid ibn Thabit, përno dhe Zaid ibn Thabit, gja rode Saad ibn Rabi, përno gjelo Saad ibn Thabit, hem përno Araklum, Araklum e Saad ibn Rabi, Sarsine prujimo, sara të fakërdo, anë leste buderi se eftavar dëshrane. Buderi se eftavar dëshrane, për nësë ke, ja, Saad. Për në, këtër tuk e kala rane, o Zaidim dhe thebit, për në, ja, Saad, këtër tuk e kala rane. Për në, vallaj, u potrebin gjumë më trupo, sar shtit të penga meriska, lejë salatu e selam. Zna që, subhama, për në, kana posë për kërën të ke selami o për nga mire alai salatu e selam hem puqon sari të hali për u alehi selam
Amen. Laha sem ponostia, amen, laha sem vilea, sem mangipaha. O selami këtëro për nga meri alehi salatu as selam. Hem penol, mesar së dikav, kanë akavava kava dunja luko. Ali mukavi e kamaneti me amalenge, me panenge. Gjanë vallahi, në ne vredno të marojimo to, këtë dva momenti ka në Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, o marojavino pe. Subhanallah. Kaja mërë amallah, kaja mërë muslimanja. Kua subhanallah keren zajedno muqke e neprijateljencar te mudarene muslimanje. Kua subhanallah zajedno keren buti e nevernikencar te mudarene mare muslimanje. Oke okay, sa vuhali, hinam. A sa vuhali živinje o sahabja hem o prve generacije. Isto gjukar enes një bërim nëdhar, mudarjele ko uhud o sahabja në shtingjenje te penjaren le kotoro butrane sosinele. Dok në alile skipen, hem dikla koles ko va sinele nesave fleke, hem për gjargjape prane kotar fleke. Hem isto akavahin e jekso din gjapes të zashtitino e për nga mërija lejtë sallatu vësselam. Për onësino Enes ibn Malik, radhiallahu anë, ka kibit ka ko Uhud, Hatib ibn Abi Belta. Mullo shunjol, sërso gjanen shunjol ka i o për nga mërija lejtë sallatu vësselam mullo. Mudo për nga meri sallallahu alaihi sallam hema kana sik po sik pra standi lohati bib një bibelta që dedikol sari o hali për nga meri shkore i sallatu alaihi sallam hendi kla ka jo për nga meri sallallahu alaihi sallam sar kosova si ne orat subhanallah sar kosova si ne orat hem si ne do te o Alia ibn Abi Talib sar qërona i nëleske panijem kosova i nëleske iftira këtar rat hema kana për hati bib një bibelta ja Rasulullah Kojo kua su ratfakir gjatut? Kojo dhe vasë subhanallah su ratfakir gjan nëj shukar nëj mubare koshero? Për ollë dhe vasin e Utbe dhe ibni Abi Waqqas. Utbe dhe ibni Abi Waqqas. Gjall. Gjalla kava hem mudarol Utbe dhe ibni Abi Waqqas. Hem anon lesh koshero anglo për nga mire alai sallatu vesselam. Hem për ollë për nga mire alai sallatu vesselam wa radhiallahu anka wa radhiallahu anka. O Allah Azza wa Jal në ka uzat dhe më në tua. O Allah Azza wa Jal në ka uzat dhe më në tua. Në që për halalin, a kële në mangavte penav, hem në nga, vallahi në mangavte, që i vaptu me në këna stakfirullah, të mu darin në manushen. Në kua kële në mangavte, që i vaptu me në godi, o mu pral. Tuk avdi vehem mange, sa meni në më katedi, ke kerame ge lafi, për nga meri, këtër për nga meri, sallallahu alai sallam, që nga me nga hadisja, i tako dale, i tako dale, neko qërgja ratë, neko qërgja, në që nga shalgja da ja, da de, pare, bogasto, i tako dale, i tako dale, i tu avdive, subhanallahu alai sallam, muslimani, hem ka në shuneo ponus, këtër për nga meri, sallallahu alai sallam, so omolojëvinope, hasa. Ili pa, ne ima një shoshajkere, dujro, Allahi dujro, në ne të njësa vokoris, këtër dhla manusha, këtër dhla amala, ko amala zhëvinene për nga mërija lejtë sëratu sa, ko amala zhëvinene amara uzve shimo dini, në ne amen koris këtër kala manusha më pralë, pa hema këtë dhvajt anë të rogjeno datë, kërë dobroqinstvo lea, kërë dobroqinstvo të da dea, të da ja, të familja, ali ipak o mangi pa, i të nësë samë Allah iska zë gjelë, heme për nga mërë iska sallallahu alai sallam. Hen gjanë, amen, ahlu sunna val gjema. A ka të oltu me nge, së të që të oltu me nga një godi. Amen në mangaha, hem në mërzinaha, osim radi Allaha. Amen ako manga në kas, mangale radi Allaha. Ako amen mërzina në kas, mërzinahale radi Allaha. Në mangaftu të sëske si ma koris të tarë. Në mangaftu të sëske, ka qëhema kibuti, ili ka rakema nge neko kësheka kërëma nge ofenta. Ma ngaftu të suske tu si janë më pralë këtë dini. A me mërzinaftu të nësuske tu si janë më nge borqi. Nësuske tu o më lëshamin gjanë ma, me mërzinaftu të suske tu janë në prijatelli Allah ishko a zogjer.
Ako mena kja logika ka šajte, ka uspina te razumina, hente čvala ki praksa, vallahi, put pošukar ka ovo, ka vola marostanje. Se mu pravi, sola tu ka šajka uzdigdine kokoritut, osim se šerijatija hem sunetija kotor pengamera, alaih sato salam. Savo ponost urode, avri kotoro šerijati hem kotoro suneti pengamera, alaih sato salam. Savo ponost urode, dur kotoro propisja su dinjatu to Allah azzawajal, hem kotoro propisja su anjao pengamera, alaih sato salam. Našti, valente razumina ka jakava životu su rinjale Allahi subhanu ta'ala, hem ovan ja, propisja koja sa amen valja no lenca te iki ramen. Hem koka dujroko tragara propisja kao vol tužno, kao vol neuspešno. Tako da suske najkere tutko propis su anđatu kao Allah subhanu ta'ala. Ebu Duđana, hem Musab ibn Umair, on duj hine štite penga Meriska alaih salatu wasalam, hem Prenene subhanallah kerđe pengameri alaih sallatu wasalam. Mjekan gladem je kapaladem u pengameri alaih sallatu wasalam angli lende. Maskar lende. Hem, a džukar but strele po godinđe sol dujen, kova pele subhanallah u pengameri alaih sallatu wasalam a čilo dživdo. O pengameri sallallahu alaih sallam a čilo dživdo. Talhate ibn Ubejdillah. Blokirin džahine leskovas, sebepi su oputribin džahine leskovas, te zaštitino le pengameri sallallahu alaih sallam. Ebu Ubejda ibn Jarrah. Hema kaja kava kira isi pa na duji veo vredne slučaja, hem išala kad završina. Ebu Ubejde ibn Jarrah, radijallahu an, pronosio Abu Bakar, kaj šunđaki bitka, sar su omu darđe pengameri sallallahu alaihi sallam. Hema kao Ebu Ubejde ibn Jarrah, dikla sar ke dinđepe okolo pengameri alaihi sallatu wasallam. E pengameri sallallahu alaihi sallam, po godinđale strela ko lesko štita no šerohem kičham. Hema kana kava dikol, sar mučinol po alija mu Bubakar te ciden odoja strela. Dok, na vola kava Abu Ubejda ibn Jarrah, hem molinol, e Abu Bakari, molinol alija, ja me prala muken le mange. Hem ov počminol dan den car, te nikalol odolažiće kotar leski čham. A džukar pohari pohari so led du kandilo čak a džukar bud so peleles ke danda pagleles ke danda se te cidolo džice kotoro čamija je pengameriska alaih salatu wassalam. Zamislijem subhanallah. Ebu Said el Hudri, Malik ibn Sinan. Kerđe pengameri alaih salatu wassalam. So kerđe pengameri sallallahu alaih salam. Prosinol, Malik ibn Sinan. Raninđe pengameri alaih salatu wassalam. Raninđe pengameri sallallahu alaih salam. Hem Kosav leski rana. Po čminđum, a džukar butine so i kilojene rat, po čminđum čak te pijav lesko rat. Ko tar dikomo pengamera alaih sallatu wasalam, pe ono čungar odva rat. Pe ono vallaj, ko tar pengamera alaih sallatu wasalam, na čungaru penista. Gutinole ne lesko rat, subhanallah. Gutinole ne lesko rat, la ilaha illallah. Isto džukar postupinđe ka na kerđe hijjama pengameriska alaih sallatu wasalam. Na fardinđe lesko rat kotar hijjama, subhanallah. Samo mangi pa kava, subhanallah. Samo mangi pa, la ilaha illallah. Khansaja, jek kotar džuvlja, mu darđela ke dade, mu darđela ke pale, mu darđela ke čave, mu darđe sa, znači nanela ve koko rečili. A ven, subhanallah, počeo loj, sari o pengamera alaih sallatu wasalam. To tu sa stio mi pen na klatu dat. Sari o pengamera alaih sallatu wasalam. To tu sa stio mi pen na klatu čavo. Sari o pengameri sallallahu alaih sallam. To na klatu prav. Ja Rab, me pučav sari o pengamera alaih sallatu wasalam. A Allah ke haberi ka joj tani o pengamera alaih sallatu wasalam itano šukar. Hem pe on. Kullu musibetin ba'deke jerelu. Svako musibeti ja Rasulullah. Palo tu te itano loko. Našal džaj prale, našal džaj čave, ali na našal džaj pengameri alaih sallatu wasalam. Hemo svako musibeti so ga desilo pe, ali tu jedan šukar me inum zahvalni. A kale, inša Allah, ka završina penol, prosim džape da Nuredine Zenki, prosim penino ovo ustavsko čenjake, slobodno šajte penaka, vajte ono pašto halifa. Nuredine Zenki. Eko tardabinja, dikoliko su no, duje dženen kotar Maroko, kotar Maghrib,
hem dikodhe për nga Maria a.s. për është ke janë u redim zashtitin ma këtër kaladuj hem ushtu allo kala në redin e zenki hem ja subhanallah suja kala hem nishtë më kohë dujt o ratë ushtu palim palim dikodhe ishtu e për nga Maria a.s. sa kohën ja në redim zashtitin ma këtër kaladuj hem a kala so kero në redin e zenki kidol e islam s'ka uqënjakon këtë rikuha hem akala dem le pret do këpërla i tu na i shukar dolepe gjak i Medina pa inshallah khajr akala dolope në redin e zenki hem blok pëa bud barobogastro pare gjak i Medina përno sare koj su i ki Medina në ka ulinki gjamia më nga të davë sadaka e manu shenge a oleske në sinet të davë sadaka e manu shenge në këtë rikola kala duje gjenen Kova diklalen kësë në. Përno, sare ali, hema gana puqollë, dali ja ka te sare, përno sare, ja e mirë, sare, përno nana, ka te thalinu niko, përno dali të ne sare, përno sare, osim dy gjenesu i të ne haqije, budë bare i badegjie, budë bare, subhanallah, i badegjie, budë bare vernikja. Koja kala, a kala i të në dy gjenet të Maroko, ali këtër haqem të posetinen e pengamëri a.s. Për në vikinen ullin, kanë anire avena kala duj, dikolla kala duj të në kola duj gjenet së dikallin kësë në. Hem puqollin a kana unashtio, odma të usudin ullin, për në puqollin, sukerin të mena këte, për amen vëllaj, zërëshin gjemu haq, Alama ka te sartë të naka, katara të naka, posetina mare për nga Maria a.s. Hema ka va, aleske në ne jasnë në gjanose, o dikallin kësë në. Hema përno, ka i zhivin e të men? Për me zhivin, ako oje, ka va kërë, finani. Hema ka va, lollin, gjarë lende kërë. Rodo, kolingo kërë do te, përno, nishtë të në diklum, osim se buqako a pasha kërën, ko islami. Në që knjige, Kurani, Mushafi, tako dale. Përën, subhanallah, soja ka, Ali Gjanovë, ndi kjo usuno. Përën, pare mirë në gjapë kolego kërë. Hem talo e këpostela, dikla za manejja e këpostela. Vazdin gjaldja postela. Hem dikla e kësar tuneli, ko a gjallat, sine gjijë, ko grobë, për nga mërishko, le i sëratu e sëra. Hem lilalen, hem makana për në kësë jenë të menë. Për në amen, hinam, duj, ko a dinjamen, pare, jek, bogatashis, në që jek baro, barvalo, jahudia, te qora, e për nga meriske, a.s. gjenaza. Në që diken, subhanallah, sukro a ka, lollen, usudinollen, hemudarollen, në që, tako da, subhanallah, për kalalen, ma të ola, maro zhivoto, nishtë aver, sar prioriteti, osim o dini. Osim Allahi e mu për nga mire a.s. Ako amen ka la sar prioritetja ka la, zna që ka la o zveshim o dini. Vallahi, se amen zhivin, amen verina ko kaderi. Verina li ko kaderi. Në që iso, o kaderi, hem o kajri, hem o shërja, vol këtër Allah zërgjep. Gëna tu ndesh glupirin, ndesh o viskreno, tu ke në ka desion për nishtë osim se, so, osim se so, dredin gjau Allah zërgjep. Tako da subhanallah, zarna ne po shukar tute po stupinesar so manglao Allah imo pengamere alai salatu wa salam hem to vena gradimo a zovi zov dova ka desinope tu kesos ke odredin gjatu ke Allah zovje te desinope ili pa mange te glupurine te imitirine ne vernikonen hem to ve ka znimo kotro Allah zovje sos ke odova so kotu imitirine e ne verniken sos ke misine ah ka dubina vofento ka dubina so gjename so O dva ofen të zumi zho ka dubinele. Ako pisinjare të ko Allah zhojgjel ka dubinele. Ako pisinjare të ko Allah zhojgjel të huljan o dja drezhë një firma të kere buti, zumi zho ka hulje. Kërë të manglan, glupirin, ma glupirin, o Allah zhojgjel dhe i të risk. E amin në qëllë më ngenishtë, osim se të sleduina o propisja këtëro. Allah subhanu të alen këtëro pengamiri sallallahu alai sallam, rodo halalit të vendar pëllalen harica për të rinjama, ali vallahi nema qefit a ka tema harica po objashtin dhe te objashtina që te halova shukar se amaro prioriteti valen të ollo Allah subhanu të alem u pengameri sallallahu alaihi sallam Allah zhe vajel ne kan agradinol të men sabris kësë kërgjel subhanak Allahumma wa bihamdik shërvan la ila ila ant astaghfiruka wa atubu ilik jazakum Allahu khairan